flitet për equitable solution, apo për një zgjidhje të drejtë, apo për një rezultat të drejtë, unë besoj se ne po shkojmë drejt një rezultati të drejtë, që mban në vëmendje të gjitha ato shqetësime që janë nënvizuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Ju bashkë me Sajmir Tahirin keni qenë përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Nuk kam qenë, ka qenë Damian Gjiknuri, por nuk ka rëndësi. Partia Socialiste, po. Ka çuar po. Marrëveshjen e dikurshme në gjykatë kushtetuese. Po. Shoqëruar me një hartë në të cilën pretendonit se Shqipëria ka humbur sipas asaj marrëveshje 350 kilometra. Ky ka qenë pretendimi i një eksperti, nuk ka qenë në asnjë rast pretendimi i Partisë Socialiste. Po, do të humbiste. 1. Po. 2. Tani sa rikuperoni me këtë marrëveshje që keni arritur? 2 gjykata, 2 gjykata kushtetuese gjithmonë ka folur për antikushtetueshmëri në këto element për cilat unë fola dhe në mos respektim të parimeve së drejtës ndërkombëtare që duhet aplikoheshin njësoj si për ne si për Greqinë. Pas gjykata kushtetuese nuk ka thënë se sa det, qëse do të përdor gjuhën popullore, është në diskutim apo duhet jetë në diskutim mes Shqipërisë dhe Greqisë. 3. Ka një deklarim konsistent të kryetarit Partisë Demokratike sa herë që pyetet për këtë çështje që thotë edhe nëse 1 kilometër det do të marrin më shumë se marrëveshja 2009-s, ne do ta duartërkasim këtë proces. Unë them të bëjmë durim, sepse nuk ka përfunduar si proces, ndaj mos më prisni që për një proces të papërfunduar të deklaroj që bëhet fjalë për kaq kilometra debatueshme te pjesa. Ja u ka dhënë okein për këtë marrëveshje presidenti? Presidenti i Republikës ka lëshuar autorizimin. Mbi bazën e këtij autorizimi un kam lëshuar plot fuqishmërinë për grupin negociator. Normalisht, a keni kërkuar autorizim për të firmosur marrëveshjen? Nuk i kam kërkuar ende autorizim për firmosin e marrëveshjes, sepse procesi nuk ka përfunduar. Në rast se procesi do të kishte përfunduar, në bazë të ligjit, qeveria shqiptare, në rastin fjalë ministri i jashtëm, do t'i kërkonte lëshimin e autorizimit për firmosin e kësaj marrëveshje. Dhe mbi bazën e atij autorizimi që do të lëshonte presidenti, më pas do duhet të lëshoja unë plot fuqishmërinë si ministër i jashtëm. Por, duke qenë se kjo është një çështje sensitive, duke qenë se është një çështje të paktën që ka një dekadë që diskutohet ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë me ulë ngritjet e saj, pas çdo raundi diskutimi, unë kam firmosur një dokument informues që mund të përkufizohet shumë mirë si pjesë informacionit të klasifikuar mbas ligjeve të qytetit shqiptar për presidentin e Republikës dhe për kryeministrin.